Si që e përmenda edhe më parë, për të kryuar në vefaqe për filimit, atëherë do të na duhet një strukturë e fajlave dhe folderve. Unë sa po kryoha në desktopin tim një folder të ri, të cilin e kam quajtur Autopilot. Autopilot do të quhet projekti apo vefaqe që do të ndërtojmë gjatë kësaj klase. Nëse futemi në këtë folder, do të shohim se tani për tani ky folder është i zbrazur. Por këtu do të fillojmë të krijojmë fajlat dhe folderet e nevojshëm për vefaqen tonë. Së pari desha të krijoj një fajl të ri, ku këtu do të vendosim gjithë kodin HTML. Unë do ta emërtoj këtë fajl në index, por këtu duhet të kemi parasysh prapashtesën e fajlit. Nuk do të na duhet një text file në këtë rast, por një HTML file. Prandaj, ekstensionin apo prapashtesën e këtij faili do ta ndrojmë në HTML. Shtypim Enter në tastier dhe shohim se Windows do të na dalë me një vërejtje, ku na thotë se ne e kemi ndruar emrin e failit, por gjithashtu kemi ndruar edhe tipin e atij faili, që për neve gjithçka në rregull, sepse kemi ndruar prej një text faili në HTML file. Prandaj klikojmë në Yes dhe vazhdojmë me failin tjetër. Këtë fail do ta emërtoj në style dhe këtu do të vendosim gjithat kodin CSS të nevojshëm për vefaqen tonë. Por tash, në vend të prapashtetës text, do të vendosim prapashtesën CSS. Do të na paraqitet e njëjta vërejtje nga Windows. Për neve është gjithçka në rregull, klikojmë në Yes. Dhe krijojmë një folder të ri, të cilin do ta emërtojmë në Images. Pra, nga anglishtja Images, imazhe apo fotografi, këtu do të vendosim gjithë ato grafika apo fotografi, të cilat do t'i marrim nga dizajni dhe më vonë do t'i inkorporojmë në vefaqen tonë. Atëherë, kjo do të jetë struktura bazike e cila është e nevojshme për krijimin e vefaqes tonë. Më vonë do të shohim se do të na nevojiten edhe disa fajla apo folder shtesë, të cilat do të jenë specifike për secilin projekt. Por style.css, index.html dhe images do të jenë të nevojshme për çdo vefaqe e cila krijohet prej fillimit.